contra o segundo menos quadras, a Giraldi, Tony. Vem, e 7 que Chico, mas peitsi. Chico, Rosti dalë për skuadrën e Gjilalit, Chico dhe! Edhe njerë, ky rast. U mendua këtu që Kurtaj do të arri me leci të fitoj këtë duel, i dhuroj topin Chico të shojmë edhe njerë. Bal për bal me Ardit Nikën i cili...